Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavatet ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Me peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan. Zakonisht njerëzit nga devoshmëria e tyre dhe dyshimet a ka hy Ramazani në ditën e dur apo kemi vones, mendojnë se është mirë që një ditë para se të fillon Ramazani të agjerohet. Që nëse kemi gabu ditën, të jemi në regull. A është ky veprim në regull? Jo. Nga udhëzimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është kjo që transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahih të tjera, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonë la tuqaddimu Ramadan bi sawmi yawmin aw yawmayn. Mos i paraprini Ramazanit duke agjëruar një ditë apo dy ditë para. Illa men kana sawman yasumu. Përveç atij që ka agjëruar rregullisht për shembull tonë tente, sikurse tash këtë Ramazan, dita e hënë është dita para ditës parë të Ramazanit, është dita e fundit, dita e 30 e muajit Shaban. E tash, dita e parë e muajit Ramazan është dita e martë. Dikush ka agjëruar tonën tente rregullisht, a ka drejt me agjëruar tonën? Ka drejt. Ama ai që don me agjëruar tonën nga dyshimi se mos kemi vënë Ramazanin, atij nuk i lejohet. Transmeton Imam Tirmidhiu rahimahullahu në sunen e tij se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë men sa ma yawma shak faqad asa Abul Qasim, kush agjëron ditën e dyshimt, ai ka bën mëkat ka shi Ebul Kasimit. Do thotë nuk e ka respektuar udhëzimin e tij. Kështu që porosi dhe këshill për gjithë besimtarët që ta kenë parasysh për çdo Ramazan, nuk vlen veç këtë Ramazan, çdo Ramazan nuk kemi të drejtë të paraprim fillimin e Ramazanit me agjërim të një ditës para ose dy ditë para. Me pretekstin se ndoshta kemi gabu fillimin e më mirë të agjërojmë para. Nuk ban. Kjo është e gabim, është ndaluar. Ama ai që ka agjëruar tonë tente, edhe i qëllon e hana për Ramazanit, apo e ente për Ramazanit, ati i lejohet me agjeru dhe më thonë tonë e tente, se është agjerim i ti zakonshëm. Ama në bazë dyshimit nuk banë, se kjo është udhëzimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ndales e qartë e ti. Andaj, mos agjeru një ditë për Ramazanit, as dy nga friga se mos ke gabu. Përveç ati që ka agjeru agjerin tonë e tente të regullt, atëra ati i lejohet me agjeru. Kjo është udhëzimi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në ditët para Ramazanit. Këtë udhëzim duhet ta kuptojmë, duhet ta dimë dhe sipas tij duhet të veprojmë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam Ramazan, vazhdojmë jetën tonë edhe ditët e tjera me radhë. Allahu i pranoft adhurimet tona dhe duat tona. Zoti shpërblet. Selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.